Filojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes zoti Bashkim. Urdhroni, mirë. Do t'ju flis jam një qytetar nga Kanda, po? Dhe pyetja për një draft reforme cila po bëhet nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe e Shëndetësisë për reformën mbi personat me aftësi të kufizuar. Po. Kjo reformë shënon të gjitha standardet që janë arritur për ne në vitet e fundit, duke përfshirë këtu gjitha aksesueshmërinë tonë apo problemet që lidhen me pagesat e personave me aftësi të kufizuara, me shkallën e vlerësimit që do të bëhet, duke vendosur një rend të ri ku personat me aftësi të kufizuara do të vendosen ashtu si ata me ndihmë ekonomike me shkallë të gëzimit, ku ai që ka televizor do të hiqet, apo këto lloj skemash absurde që vendosen për personat me aftësi të kufizuara do të ndodhë një shkurtim i fondeve në masë në 30%, ku përfshihen këtu mos pasja e fondeve më për arsimimin e tyre, ku kjo është ndjerë shumë edhe vitet e fundit. Kështu në vitin e fundit 2018, shkalla e arsimimit të personave të kufizuar ka rënë nga 100 persona që shkonin çdo vit, tashmë shkojnë nga 5-6 persona, apo pjesa e pagesave që mbas kësaj reforme të re që do të dalë, personat të kufizuara do t'i ulen pagesat e tyre dhe shoqëruesit e tyre nuk do të paguhen më si më parë. Ne i bëjmë thirrje normalisht ministrisë dhe kryeministrit të Shqipërisë zotit Edi Rama, sepse ai nuk është ende në dijenit kësaj reforme skandaloze që po bëhet për ne, që të marrin masat e dhura pasi dhe për ata nuk do të ishte mirë që ne të dilnim në protestë për të kërkuar drejtat tona, të cilat po mohohen, që janë garantuar nga çdo konvent. Po pashkuar puna tek protesta, në fillim është dialogu apo jo? Ju keni një shoqat, a keni ju një shoqat që ju përfaqëson? Po, ne kemi një shoqat që na përfaqëson dhe shoqata do të bëjë të gjitha do zbatojë të gjitha hallgat e mundshme që mos arrijnë deri në protestë. Se është mirë që shoqata të ngrejë zërin e saj dhe vetëm një apel kam për kryeministrin apo ministrin apo çdo njëri tjetër. Po. Qofse duan të provojnë se çfarë është thjesht një person me aftësi të kufizuara, do i bëjë thirrje vetëm që ata të mbyllin sytë dhe të jetojnë një ditë si ne. E do të shikojnë sa e vështirë është jetë si ne. Qartë, unë ju falenderoj që ngrini këtu shqetësimin tuaj për këtë reformë që me sa duket do të jetë tepër drastike dhe do të krijojë mjaft privacione. Por në këtë rast duhet të ndërhyjnë në shoqata dhe duhet të çelë dialogu me grupet e interesit nga qeveria. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni, urdhroni, flisni. Ishim protestë Tiranë, po? I bëj thirrje gjithë tregtarëve të Tiranës, në radhë parë herë duhet të ulin qepenët për 2-3 orë sa është protesta, solidarizohen me protestuesit, po? Se protestuesit protestojnë për një jetë më të mirë, për një qeveri më të mirë, edhe protestojnë për gjithë shqiptarët. Ata që frizojnë rastin, e shesin bidon ujë 1000 lek, e shesin kafën 1000 lek, mirë se kafë jo 1000 lek në Tiranë, pa e bëjnë seregata para, longë shtesë. Kënë kujdes me këto raste tila, vend t'i ullin shmimet, vend t'a një mojnë poplë t'i jabin ujë e kafe, se ullohën u rëptun atje, o vinë nga anë anës, ato shvizën rastin, ta kënë basu që gjithë bota i mëllë i ullë që pegu ka protesa. To dali me fitu me vjohë. Për me në një diçka e vogël të qohë dhe këtë në të thënë të parët, se i takon, e në ullë, jenë gjithë dhe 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 A kuptoni më? E qartë, qartë në një ato juaj. Nuk tani të më përdi të protestoj, po shfryzoj rastin me vjetë me me gabit. Edhe për ato deputetet që kënë hyjë të ty. Ato kënë bo gabim, jenë traftarë. Gjithë ato deputetet që hyjën aty, ato një ditë të dalin, një ditë të ingën të diskrejtojnë, s'ka për ty mo. I bojnë qemi në Tiranë, i bdilë e Tiranë, i bdilë në të tjerët. Po, unë ju falenderoj që sillni dhe ju me një vend tuaj, vazhdojmë të presim telefonatët e tjera. Urdhroni, mirëmëngjes. Në mëngjes. Urdhroni, po ju dëgjojmë. Në mëngjes, zotë Bashkim. Po ju dëgjojmë, flisni. Po patëm një makinë, se sa vetë gjithi ka bo hirë dhe këtë të onës, me shku me mush makinët me nohë, ka i 100 litër nohë të jetë, se po e se me dhe onën sot. Po merë, po flisni nga kuksi. Unë po flesh nga të onë, po e një, se unë me shku me apërë, se më ka thëmë të tjabë 100 litër nohë, më ka përë me sot, sa vetë gjithi. I morët atë naftën? Ure ma jetë këhura, sa është të vetë, ure ati këhura. Këhura
e kuksit me botat nëpë. Ka që kishe? Dhe të mërë, dhe të mërë një 300 vote se vetë gjithin kuks. Shëndetet mëra. Vazhdojmë të presim telefonatet e tjera. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutëm. Ju lutëm flisni. Mirë mëngjes, pra. Mirë mëngjes. Po i dëgjojmë, zotri. Ka marrë një telefon. Po? Ju klasë në njësi administrative Buz. Buz? Dhe Tepelenës? Po, për këtë rrugën, dalin diçka ju lutë, se është katastrofë, nuk hiket. Për cilën rrugë bëhet fjallë? Rruga që lisë njësin po në njësin Balaban të këllësyrës. Është një gjendje të keqe. Presim telefonatën tjetër. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po ju dëgjojmë. Ju përshëndes. Urdroni, lutem, flisni. Tani, në gjithë të katra vëtur, jemi të gjithë bashkëfajtorë. Analiza ime gjatë 38 viteve, edhe nuk e kështuar, me rezulton kështu. Partia Socialiste ish pasanse partijës punës, edhe pse kanë qenë studente 90-ës, e kanë shkruar pak në zemër parti e lëve. Por, me çuditshme është tjetra. Spartak Braho me Gramoz Ruqin, pse jo edhe Fatmir Gjafa, që vazhdojnë akoma këto këtu për 50 vjetë, u mundu me zakuf për instalime diktaturës për dariatit të lëhozis. Gjatë 50 viteve, se sot u vite u ka takuar, nuk ka rëndësi, por i ka shërbejit asaj, edhe në vitet 90, këta, me gjdo kusht, në mbrojtje të diktaturës, ka të fytje me demokratët, në sistemi demokratik, me sistemi diktatorial. Edhe sot, që ti me realisë, o ti me sinqerë, do nësë të bafin, dhe sot, tani, Gramoz Ruqin existon, prapa ty, Spartak Braho prapa ty, Fatmir Gjava e në i tjetër, po mirë tani ti luftove për ndërtimin dhe lullzimin dhe fërbimin e diktatorës proletariatit, dhe sot po bënë si kur ti, po lullzon edhe punë fërben demokratisë, këta të dhja nuk shkojnë. Në një ndorë diktaturën, tjetën demokratia, nuk shkojnë të dhja bashto, e para. E dyta, dhe bashkim, këtu ka rëfaj dhe ndërkomtarët, në thëmë me bindje këte, po pse? Sepse diktaturë e proletarit për 50 vite ka lënë namë në Shqipëri, në kombin tonë. Edhe nuk do të mbështiste e të mbështes Europianët, Partijë Socialiste ishë partijën e punës, sepse do ishte është, shikon që në asirë të një sot, kjo mund të bështeti pas 5 dekatave, përsa vite ka qëndru në diktaturë, aqë vite që, sepse dhe djemët, djemët e djemëve kur të dërtojnë dhe kur tjenë të do socialiste vëlluar. Dhe këta, pas 5 dekatave, duhet të qeverisni. Për mendimin tim, dhe e fundit, dhe bashkim ti, unë të përkësoj, jeni të pësin qëtë. Edhe e kuptoj dhe veti, po t'jene ka dhe ta nuk mund t'a shtrejës. So foli disa herë edhe të falem dhe me gjithë shpi dhe zemër. Të qita mishë në tuje, po shpi dhe dhe shpi, kërësor. Këtu, tani, këtu, e kuptoj ti që e majta ashe nuk mund t'a bëj integrimin. Unë i marrë në gjithë pamjen e gjithë saj politike, ashtë njëherë e majta që ka qenë pushtet, nuk ka pas hapa para ashtë që njëherë. E tjasta po, tani, që jemi djasto nuk do të themu që e tjasta s'ka gabime. Por do me thamë, integrim nuk mund ka bëha për para e majta, sepse nuk, se nuk fëndë dhjëm një dorë, si kur të thasë pak më partëpore për sërisë, për kështë vetën tani. Po t'i dhëm pikën e të rebisedis, po. Edhe demokracia. Por e tjasta është ajo që integron. Po ne fundit. E fundit, t'i dhëm pikën tani, se koha kalon. Do t'jemi, do t'ka përmbylli, ne du t'jemi të qartë, edhe të vëndëdihëm që ne të ndërgjësohemi dhe të i sarasëm arsyjes. Qartë dhe mesajë që përcilni. Urdroni, mirë mëngjes.
Urdroni, lutem. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdroni, zotri, flisni. Bashkimi. Po. Alo, bashkimi. Po, ju dëgjojmë, flisni. E, më dëgjojmë. Po, pa tjetër ju dëgjojmë, flisni. E, të ka marrë edhe njërë më para, e dyta erë po të marrë. Për çfarë problemi merrni? Po, flasë në Maliqi. Po. Më dëgjojmë. Ju dëgjojmë, pra flisni. E, edhe kam problemin për një tokë që e shëndarë në fshatë, në Skrapas, e ka marrë në Skraparin po, Maliqi. Po sigurisht ne nuk mund të ndihmojmë dot në këtë pikë, kjo bëhet vetëm nëpërmjet proceseve gjyqësore. Jo, është puna që më kanë hequr emrin edhe më kanë. E di pra, po kjo bëhet nëpërmjet një procesi gjyqësor. Nuk ka rrugë tjetër përveç se një procesi gjyqësor. Ja. Vazdojmë me të tjerët. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, mirëmëngjes. Flisni ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhroni. Sa shumë i knaqur jam me burr, i ka mundi që pasan rrit në 7% edhe në 8% e sa i bie administratës. Mhm. A ka mundi të dërgoj në një kesë atë i punës për policinë private, sa do të bëhet, si do të bëhet, a paguajnë taksat, a tima, paguajnë sigurimin shoqërore, se një punë mirë keni bërë para disa muaj. Shumë të mirë me ato të pagesave. Qëse do kini mundësi, na pyet një kejtë për atë i punës, dhe sa mund në shkërë rroga, po paguna me 200.000, se që të bëjmë me 200.000, se dim. Paguna me 250.000, se që të bëjmë se dim. Prejmë dhe një ditë punë, asë jetë zakosme, asë pushime, asë raport, asë një gjënë. Se të je, jo gazetari mirë, po je ropi mirë, se ke mundësit një bëjshë. Ale, kërkej mirë kuptimin të ujë, duke ju fanderu për emisionin, që mundshi me qunë një gazetarë. Po, pa tjetër, faleminderit që sillni një problem konkret dhe një shqetësim konkret për situatën e mos zbatimit të kodit të punës në policitë private. Urdhëroni, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zë zëshë. Po, ju dëgjojmë, urdhëroni. Po, lidhur me vizitën që bën ky kryetari i opozitës në Bruksel. Në Gjermani ishte kësaj radhe, po? Në Gjermani, por në Gjermani. Po, çfarë ju shqetëson? Përfaqësit diplomatike janë prezente në Shqipëri dhe shikojnë aktualisht. Dhe asnjëra prej tyre nuk e ka përkrahur vendimin që. Nëse çfarë ju shqetëson ju që shkon atje ai? Urdo? Çfarë ju shqetëson ju që shkon atje ai? Jo, nuk është puna se në shqetëson mua. Po jo, derisa merrin telefon dhe ngrini këtë problem, ju jeni shqetësuar për këtë gjë apo jo? E, shqetësimi është për është në të si për vendin, duke prapur një imazh të keq, një imazh të keq. Po si thoni ju, nuk ka probleme, si thoni ju, nuk ka probleme në vendin tonë? Pa tjetër që probleme ka, dhe probleme ka mund këtë edhe ka shumë bile. Na, a mund në isilni ju si qytetar këtë probleme këtu, nuk prishim imazhin duke isil probleme këtu. Po mënyrën se si kërkon që i prezentoj këto probleme në qytet ndërkombëtare. Qartë. Me mënyrën se si proteston. Në mënyrën se si veproi duke dalë jashtë. Pra nuk jeni dakord fare me sjelljen e tij politike. Po nuk është po se janë se mund dakord. Po gjithë opinioni i brendshëm dhe jashtëm e ka dënuar këtë veprim të shefit opozitës. Ka plot rrugë se si mund të kundërshtohet atë. E qartë. E qartë. Të bëhet opozit ndaj veprimeve të qeverisë. Cilat janë ato rrugë për shembull? Rrugët janë ato e para është duke bërë një luftë brenda sistemit, duke konkurruar, duke kritikuar dhe duke mbajtur qëndrime brenda sistemit, sepse ky është një precedent shumë i rrezikshëm që bota nuk e përka. Qartë. Dhe mund të vijë opozita tjetër në. Unë ju falenderoj që sillni dhe ju mendimet tuaja, sigurisht që sillni problematika konkrete, do të ishim më të dobishëm. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Po ju dëgjojmë. Përshëndetje, zemra. Përshëndetje. Dëgjoj. Kemi një komshi këtu, një. Të lutem, ndihmojeni një çik.
është njeri pa njeri, ka një qun, ka jetim, të lutëm. Qartë, ka besoj... Ka dash me vra vetën, të lutëm. Besoj se edhe ju si komshi i gjendë një afer, apo jo? Se gjendë... Ajdo numrin. Përveç numrit, deshe të është edhe një gjithë tjetër, zonjë. Juve duhet i qëndra një afer, apo jo? Po, ja, se ta ja pun. Jepe një numrin në tëre, por në ratë të parë duhet i qëndra një afer ju, apo jo? 0 0 069 69 Flisni pra. 069 Sa është kjo tjetër afer, po? 0 61 00 379 Pra numri i telefonit që sjell zonja është 069 61 00 379, ku kërkohet solidaritet njerëzor. Besoj se zonja që mori në telefon do t'jetë para që do t'i gjendet komshia së vet. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Ju lutem, mundesh të më lidhësh me zotin Bashkim? Bash po flasim, zonjë, urdhroni, flisni. Mirëmëngjes, zotë Bashkim. Mirëmëngjes edhe një herë. Unë nuk kam ndonjë hall për vete, por sot nga kam ardhur në autobusin e kombinatit. Po. Jam shumë indignuar, një diskriminim i papar që dy kontrollet kanë ulur në tokë dy fëmijë rreth 10 vjeç sepse nuk kishin biletë. Mhm. Mm na rrënqet mishi, zotë Bashkim. Mhm. Çfarë bëjnë, çfarë kontrolli ose çfarë rregulli është ky? Kur diskriminohen dy fëmijë rreth 10 vjeç që ulën në tokë se kishin biletë, zotë Bashkim. Mhm. Mm kemi qarë në autobus, zotë Bashkim. Qartë. Që është këtë merë që bëjnë këta? Qëpar emri t'i vemë këta? Qëpar ku ka drejtësia, ku ka regula, ku ka shteta, ku ka bashkia, ku ka... Qëpar bëhet? Nije se me politikën t'a bëjnë, se s'po bëjmë ne politikë, si jemi zotë me bëjnë gjatë për politikë, se po vesin për bukë. Po si ullën dy fëmijë tokë me qanta në dorë, mërë zotë i bashkë. Na ratifik në autobus, më zëti bashkim, kënë malë dhe të ngrishë zonin, sepse të ofendojnë ato të kontrolit. Qa duhet ty? Si qa duhet ty në një shëqëri që i pare, plët autobusit, qa po të bëjnë dy fmi, të ndoshta s'kan 300 lek të bëjnë autobus, në i bjurek, më zëti bashkim. Ndoshta janë këndel nga më shkia pa më gjë, zëti bashkim. Qartë. Janë skenat të trishtuarat që në thelbin e vetë sjellin situatën e varfër të mjaft familjeve shqiptare. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po ju dëgjojmë, zotëri, urdhroni. Kemi një shqetësim nga bashkia Laçit, nuk ne hekim prehat. Nuk funksionon si duhet ndërmarrja në bashkinë e Laçit. Po bashkia i kemi marrë në telefon disa herë dhe nuk ne janë përgjigjur. Qartë, dhe ky problem është konkret dhe zëri qytetarit besoj se do t'i vëri në lëvizje organet vendore dhe ndërmarrjen përkatëse që varet prej tyre. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po ju dëgjojmë. Mirëmëngjes. Po, urdhroni. Shiko. Unë kam një drejtje ka si jush. Po. Saja që dajtën dhe plasin njërës këshu kundra OPD ose përse qyri të pjesi tjetë. Sa e bëni këtë punë? Unë, këj nuk është emisioni propagandës politike, prandaj edhe prandaj nuk e pranoj këtë vrejtje. Për kundrazi, duhet të ruajmë emisionin tonë të pasër, duhet të ruajmë këto minutat të shtrejnëta për problematikat e jetës qytetare. Që të bëjmë emisionin tonë të dobishëm, duhet të lëmë urdhë problemeve qytetare, sepse vetëm ashtu ne mund të sensibilizojmë së bashku me ju. Sa për të shprehur bindjet politike të njërit të tjetrit, keni ditën e votimit, keni emisione politike sa të doni nëpër ekranet tona, ky nuk është emision i bindjeve politike të njërës apo tjetrës palë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë duhet flas për një të burgosën politikë që është në burg edhe sëtë, i protestës 16 shkurtit. Po? Ka punu 27 vjetë në Greqi për ndërthu një shpi. Edhe dojnë protestë. Ki kriminelli
i quajtu Nagim Peposhi, krimi më i madh që ka bënë në jetën e vet, ka punu 5 vjet në Greqi dhe gruën e kishte lënë shtatzan, kur ka kthyer nga Greqia dhe i ka thënë ama dili para babit, të rritë fëmija 5 vjeç më, dili i thotë babi, babi, a ja fut në shpull fëmijës vet, jam baba jot, e dhe pësës. Edhe kjo është krimi që ka bën Agim Peposhi që rrinë buke dhe sët ka 3 muaj. Faleminderit për kohën që më kushtove. Kemi dhe pak minuta të tjera për ditën e sotme. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes, i bashkim. Po, urdroni. Marr shkas nga gazetat. Po. Të cilët i bin njoftim pritje rrogash. Po, do të ketë disa kategori të administratës shtetërore. Po. Kjo më kujton kur kryeministri jon, pa kryeministri jon, duhet të marrë një çmim gremi, një çmim më të madh në botë për mashtrimin dhe për ky kryeministër më kujton vitet 33-35 kur Hitleri vjetë fishoj rogat e pësusve të ushtrisë, policisë, të gestapos, sepse pikërisht me dhe shtres Hitleri do të mandë dhe pushtetit dhe dhe qo dhe botra të kërqoj. Pëpse, që të ka rritja e rogave të këtyre kategorive? Ka shumë lidhje. Këtë talet dhe pensionistët bashkim e 2%. 2.8 është indeksim, nuk është rritje. Falë, më falë. Do të kuptoj shumë fell të problem bashkim, nuk është aqë i thjeshtë. Po? A i rritë rogën e administratës që e ka 100% votus të ti, bashkim. Po? Më falë për shpreje dhe ata qora që rritë i shpi pensionistët 70-30-60 lek. I di që i ka në kupën e ti. E di që i ka në kutin e ti. Dhe ata mos dalin të flasin të kërkojnë pensionet. Ata janë 600.000. Administrata është 65.000. Ata kanë për borç të arëzojnë të aqoj për skrap këtë mashtrues klasik. Po të duan dhe mos dalin televizion dhe qajnë jenë pa buk e i pa besio dhe nda. Ata e kanë në dorë zdo qeveri shqiptare që ofte ma që të djath arëzojnë për skrap se janë 600.000 votus të pasër 650.000 dhe mos dalin të qajnë televizion dhe të ullërin. A i që po bënd? A i porit administrator? A i porit rrugat e policisë? Nuk është një trimëri e madhe bashkim të rritë e shrogat administratë dhe policisë. Trimëri është të bësh një urë në fushë, të hitet punëtorit, të vejtë e toke ti, të ndërtosh ura, qartë. Të ndërtosh vepra që ndikojnë për rritjen ekonomike të popullit tëtë, nësë rritja e pensioneve e këtyre rrogave të administratës, kërë është mjeshtër ndërkombëtar. I lumët, bravo i qoftë, ta shtypi këtë popull deri në pikën e fundit dhe po të them dhe i herë me shpirt, i lumët. Ka shtypi dhe këtë popull nuk e kupton. Nëse mos kalon në cinizëm tani, ja? Ka tendenca hitleriane të poshtra të kërë vasilje. Si dhe që nuk duhet kaluar në cinizëm, apo ja? Kemi dhe pak minutat të tjera. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, ju lutëm. Ju lutëm flisni. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes i bashkim. Urdroni, ju lutëm flisni. Problemi është shikojmë këtë nga duhet si që përbën të rrugë për shtrogojnë kotë. Pse kotë? Për ndrejkën që... E këtë nga... Më që kuptojnë mërë burë, dhe jetë rrëve shtrurë e ato rrugët ndër atë bulevardet, kurse këtë në kemi janë që i masë ujë, a zi për gjerë e kavajtë, është fjarë atër të ishë pas të katit dytë, ka rëzik dhe në futën gjerë prindë brëndë më. Nga qa zone flisni? Qoni këtë një kameramante. Nga qa zone durësit flisni? Këtë nga lagjat e të mëjët e doktor Jahu. Këtë në mbrapa palateve të presukuturë. Janë në rrugët... Ska, gjithë, ska, në qimë, ja, gjithë përimi. Asë që përgjë ishë. Po, po, mbaruat. Urdroni, mirë mëgjesë. Mirë mëgjesë, bashkë, një mërë. Urdroni, lutëm. Më dhe që nga i shqetsim për atë rrugën e Gorës, a i kërëtoj bashkijës Tiranës, a i dëpëtë e dionë në rrugë, a i gjëma Gjevelia,
Nuk ka mundësi me na bot rrugën disa banorët me shkote në gurë, me kaluat i është është si Kabuli. Erë votimet, nuk do votoj e zonë për bë zonë në gurës mo. 11 katune, apo 10 katune jemë. Kemi ponë, kemi shpje, kemi vlezi, kemi njerëzit. Qartë. Nuk ka mundësi me na nimu me bot rrugë, ka arderi në një kodrën Dajias, ka arderi në mogu i Shkallabungnit, dhe për 5 km rrugë kanë lënë babat. Nuk e gjenohë, për ne kemi njerëzit, kemi pronë, pronët. Nuk ka mundësi i shtetit me bot rrugë. Pa, unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju një problem konkret. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutëm. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zoti bashkim. Urdroni, lutëm, flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, pra flisni. Vesha të... Të qfarë, urdroni? Vesha të konë për... Saj përket të ekonomisë, gjemja që ka Shqipëria. Së? Pytja palasht, që ose nuk do marrin... Që ose nuk do marrin pjesë në votime, qëfar do ndodhin? Po, qëfar do ndodhi si pas jush? Jo, desha di. Po, pra qëfar do ndodhi si pas jush? Në lese, pytja tjetër. Po? Deri kur do vazhdojnë që vërfri? Deri kur do vazhdojnë që vërfri? I dashë vazhkim. Pra jeni me dy pyetje të rëndësishme në mëngjesin e ditës së sotme. Dhe me këto dy pyetje të qytetarit, përfundojmë këtu bisedat tona të përditshme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.